Zyrtihote nga fshati Kosmaçi bashkisë së Vau të Dejës prej vitesh merret me kultivimin e kulturave të ndryshme bujësore. Subvencione thot se nuk ka marr asnjëherë, ndonse ka 13 dynim tokë të mbjellë me grur dhe misër. Zero lek. Unë smerëm këta mishku ku i përgraun, punoj, unë kam 4 dylim tokë me sirua si me halë, si i punoj, jam 64 vjeç, edhe ka shku punë si me e dërzu, se në qatë djallin e kam 14 vjeç, i vecël. Zgjidhja do të ishte ndërtimi një pike grumullimi ku prodhimet të gjenin shitje të sigurt për të mos shkuar dëm, thot fermeri, detyrohen të japin me çmim të lirë, teksa tregu i pakicës në Shkodër e shet disa herë më shumë. 300 lekë zgjina me ashit kuj. Duhet me fol me ndërzies, jo me ken shtëpi. E ta garantoj ditë çmim për shkakun 200 lekë, si në 70 lekë unik. Jo 70 lekë si vjetësh, do të me fol edhe kët. Jo 70 lekë si vjet, pa 350 vjen kes. Në dolami vidu se kena mund pa pom. Pak më tutje Aziz Abdia, ndose 70 vjeç, sfidon temperaturat mbi 40 grad duke kujdesur për vaditjen e 6 dynimve misër. Shqetësimi është i njëjtë, mungesa subvencioneve dhe tregu i shitjes. Si mjet, mi e bolli në do si mjet, se janë ulli fje shmimet, dhe mi e bolli. I kena dhoni fje prodhim, bims. Kurse vire tjera kanë shtajnë. Kosmaçi vion tjetë ndër zonat më të rëndësishme në veri, por edhe në rang vendi përsa i takon prodhimit të fruta perimeve. Fermeret apelojnë drejt institucioneve që të kthejnë syt nga bujësia dhe blektoria.